Nga data 1 janari vitit të arshëm, të gjithë personat fizik, tregtar apo të vetë punësuarit e profesioneve të lira nuk do të trajtohen më si biznesi vogël me 0% tatim. Ata që sigurojnë të ardhurat vjetore deri në 14 milion lek do të taksohen me 15%, ndërsa ata që kanë të ardhurat mbi 14 milion lek do të paguajnë 23% tatim. Efekti pozitiv në buxhetin e shtetit për vitin që vjen për llogaritë 30 milion euro nga tatimi i 169 profesioneve. Kushtu në total janë 260 aktivitete dhe 180 lloj profesionesh që përfshihen në këtë skem. Në thelbin e tij, ligji synon që të tatojë të gjitha profesionet që njihen ndryshe edhe me termin freelancer, por duke përfshirë edhe profesionet e rregulluara me ligj. Shoqata e profesionistëve të rregulluar me ligj do të dërgojë në gjykatën kushtetuese ligjin pasi sipas tyre synon barazinë në treg dhe bie ndesh me ligjet e tjera në fuqi.